Do ashtë shikuaj se mi rikëthyre në studio dhe është momente të realizojmë intervjisën e parë dhe që që kemi paralajmëru qysh në fillim të emisionit, kemi knatësin që këtë studio të ndajme drejtoren për siguri dhe emergjensa në komunën e Prishtinës, Lulzim Fushticën, me cilin do flasim për përgatitjet në rastet të vërshimeve në krye qytet dhe reagimet në situata emergjente. Për spari për uroj mirë se arë dhe falimderit shumë që je pjesë e emisionit alarm. Mirë mëngjesi, falimderit ftesën, mirë mëngjesi gjithë shikuesve të emisionit alarm dhe të televizionit ATV. Mirëmëngjesi, knaltësimet pas në studio Lulzim edhe me a informu kryesisht për një çështje që ka ndjeshmëri të madhe, por edhe interes të madhe nga masa. Qysh po qëndron vedisimi i qytetarëve për sa i përket këtyre situatave që herdo kur edhe ne mundemi me u ballafaqu? Po si e thatë edhe më herët edhe në storjen e mëhershme sa i përket uraganit Milton, i cili thjesht është duke u përball Shtetet e Bashkuara të Amerikës për këtë shteti i Floridës. Një uragan që nuk mbahet në mend, domethënë në 100 vjetorin e fundit në atë pjesë të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, vjen si pasoj më në mendje edhe në ndryshimeve klimatike dhe nxehtjes globale, të cilët është një proces, të them është një proces i pakthyeshëm. Për fat keq kemi hënë një cikël i cili më ton të na tregojë dhe të na vedisojë se ndryshimet klimatike janë reale dhe si të tilla edhe ne në mënyrë direkte apo indirekte si Kosovë do të përballemi në vitet në vijim dhe vetëm kemi filluar të ndjejmë, të them, ato pasojat e para apo efektet e para ndoshta anësore se ndoshta nuk jemi ende në qendër të atyre zhvillimeve ndryshimeve klimatike që janë bërë në Evropë dhe në përgjithësi në botë. E pacë edhe në muajin e kalueshëm edhe ish uragani Kirk, i cili goditi edhe pjesën e Spanjës, pritet ta godetë edhe Francën dhe Gjermaninë deri në Belgjik, që nuk ka qenë më herët rast. Ne kemi përjetuar nga viti kaluar, në 2-3 vitet e fundit kemi filluar të ndjejmë efektet e këtyre ndryshimeve klimatike. Në vitin e kaluar kemi pas rreshtje të mëdha të shiut, rreshtje dhe vëshime të cilat nuk kanë qenë tipike dhe nuk kanë qenë diçka që ne si Kosovë në këtë rast e kemi përjetuar. E dim rastet që kemi pas edhe vitin e kaluar edhe këtë vit. Vitin e kaluar lënë të theksohet se vetëm rreshtjet e shiut kanë qenë aq të mëdha se deri në 8 korrik kemi pas rreshtjet e shiut dhe vëshime, të cilat kanë shkaktuar dëme të mëdha, po flas vetëm për kryeqytetin, që dëmet kanë shkuar deri në 300.000 euro në ekonomitë familjare dhe në bujqësi, dhe ato na kanë bërë më të vetëdijshëm që të fillojmë të përgatitemi dhe çdo planifikim edhe buxhetor, në planifikimin buxhetor, jo vetëm drejtoria për siguri dhe emergjenca, po të drejtori tjera, të mendojnë që të fillohet të planifikohet në aspektin dhe të kemi parasysh edhe aspektin klimatik dhe fatkeqësive natyrore dhe fatkeqësive tjera që godasin dhe mund të godasin e Kosovën e pam në muajin e kaluar edhe vëshimet që ishin në shtetet e Evropës perëndimore, rishtazi javën e kaluar me të vdekur, mbi 20 vdekur, në Bosnjë-Hercegovinë, si pasojë e rreshjeve dhe rëshitjeve të dheut. Pra, asnjë shtet nuk është imun dhe nuk mund të jetë ndoshta aq i përgatitur në mënyrë që ti parandalojmë. Ne nuk mund të parandalojmë fatkesit natyrore, por çka mund të bëjmë, mund që të ngrisim vedin, si e thatë me të drejtë, që qytetarët të jenë të përgatitur, që të dinë se çka duhet veprojnë dhe si duhet sillen në kësi raste. Dhe po ashtu institucionet e kanë për detyrë që të përgatisin edhe infrastrukturën që të jetë sa më agjile dhe sa më e përgatitur që ti përballojmë këto. Por faza kryesore e fatkeqësive vjen pas, do më thonë rrimëkëmbja dhe shpëtimi i spori njerëzve dhe të mirave materiale që është ma mërë mendja për të gjithë, pajtohen është sekundari. Primore është shpëtimi i jetës e njerëzve. E kam përcjela nga dje uraganin Milton dhe që çka ndodhë në Florida, kemi po një numër të madhë të njerëzët cilët kanë refuzu të largohën, ndoshta duke bërë edhe TikTok, duke bërë inqizime në video dhe kanë rreziku jetën e vetë për një video. Për fatë të mirë, ne në Kosovë ende nuk kemi pas katastrofët dhe nuk pritën ndoshta të asoj fuqie, por fatkeqësitë natyrore janë të pashmangshme, nuk mund t'i ndalojmë, por mund të përgatitemi sa më mirë në mënyrë që t'i kalojmë sa më lehtë. Po a është në gjendje gatishmëri e kryeqytetit në rast të përmbytjeve? Kryeqyteti, të them, asnjëherë, shiko, asnjë shtet nuk mund të jetë 100% i përgatitur për fatkeqësitë. Unë para disa muajve isha edhe në Çeki,
në Prag, për të vizituar dhe për të marrë mësimet, të them, nga sistemi integruar i menaxhimit të emergjencave në Prag. Dhe isha impresionuar me përgatitjet, me infrastrukturën, me të gjithë pajisje që kanë ata. Mirë po ndodhi atë që ndodhi dhe ata u përballën me rreshi as të më dhatë shiut dhe edhe sistemi tyre dhe nuk mund t'i përballoj asoj sasie të shiut dhe të vëshimeve. Kështu ne mund të themi që ne jemi të përgatitur me ato resurse që i kemi. Kryqëzëti nga viti kaluar ka krijuar dhe drejtorin për siguri dhe emergjenca, një drejtori që nuk ka ekzistuar më herët, e cila në vetëm mbërthen sektorin edhe të emergjencave, sektorin e sigurisë dhe brigadën profesionale të zerfikse. Dhe me këtë kemi krijuar edhe shtabin e krizës, shtab i cili aktivizohet çdo herë kur kemi paralajmërime për ndonjë fatkeqësi të mundshme. Në çdo herë i njoftojmë qytetarët paraprakisht, pra informatat i marrim nga Instituti Hidrometeorologjik për stuhi, për rreshje, për erra të forta dhe këtë informatë e ndajmë me qytetarët përmes rrjeteve tona të Facebookut dhe rrjeteve tona të faqeve zyrtare, por në këtë rast një rol të madh luani dhe ju si media që të na ndihmoni që qytetarët jenë të informuar në mënyrë të drejtë dhe në kohë reale se çka i pret. Problemi që ndron se shumicën e rasteve dhe këtë duhet që ta bëjmë vetëm si kritik pozitive, që qytetarët ta kuptojnë seriozisht rrezikun dhe që kur qyteti dhe kryqëzëti dhe institucionet e kryqëzëtit, jo vetëm të kryqëzëtit, por edhe të Republikës, kërkojnë qytetarët që mos të sidhen rrugëve, të qëndrojnë brenda, të largohen nga vendet e rrezikshme, që këtë paralajmërim ta marrin më seriozisht dhe të jenë të them më bashkëpunues. Ndoshta pra thirrët edhe prognoz. Është prognoz meteorologjike. Prognoza mund të jetë sakt, prognoza mund mos jetë sakt, nuk ka një të them saktësi 100% se kjo do ndodh apo nuk do ndodh, por ne kemi detyrë të paralajmërojmë dhe të bëjmë përgatitjet. Nëse nuk ndodh, shumë më mirë, por nëse ndodh, të jemi të përgatitur dhe të mbajmë qytetarët të informuar. Pra, çdo herë mund të ndodh, por prapo them, patëm rastet gjatë këtë vit, e kemi pasur raste në Dragash para disa muajve, ishte edhe Peja, Prishtina deri diku është goditur, pra mund të ndodhin kësi epizode që kemi pasur epizode të motit të ligë, epizode që ndoshta edhe nuk mund të parashikohen, se moti është i paparashikueshëm, është diçka që ne nuk e kontrollojmë, dhe si e tillë ne çka mund të bëjmë të përgatitemi, që të parandalojmë humbjen e jetave dhe të mira materiale dhe të punojmë në rrimë këmbje. Perfekt. Në rast të ndonjë fatkeqësie natyrore për mbytje, diçka, sa është numri i personelit apo i shtabit të emergjencës që ju vjen qytetarëve në ndihmë? A kemi kapacitet? Ka kapacitet të mjaftueshëm, po them të mjaftueshëm, çdo herë duke marrë me rezervë se ndoherë varet se sa, se çfarë lloj katastrofe po flasim. Kryqëzëti e ka përveç drejtorisë për siguri dhe emergjenca, në kuadër të drejtorisë pra si dorë ndihmëse që është edhe shërbimi profesional i zerfikse që numëron mbi 70 zerfiks, i cili nuk është numri i mjaftueshëm, marrë për bazë nevoja dhe numrin e madh të qytetarëve dhe rritjen e normës të kryqëzëtit që kryqëzëti ka psu vitetve të fundit. Kemi në shtabin e krizave kemi edhe drejtori për kocat të kryqëzëtit, pra infrastrukturën drejtorinë shërbimeve publike, drejtorinë shëndetësisë me ekipet emergjente të mjekësisë që është luajë një rol kyç në këtë, por kemi edhe ndërmarrjet publike, të cilat janë pjesë e shtabit. Pra kemi ndërmarrjen publike ujësjellësin, e kemi pastrimin, e kemi ndërmarrjen publike gjelbërt ish hortikulturën, ndërmarrjen publike banesore. Gjitha këto janë edhe normal, policinë e Kosovës që është pjesë integrale e përbërjes së shtabit. Dhe gjitha këto e kanë rolin dhe përgjegjësinë dhe ky shtab në rastet e fatkeqësive natyrore udhëheqet nga drejtoria përkatësisht nga unë si drejtor dhe i delegojmë dhe i menaxhojmë të gjitha rastet që kryqëzëti ka. Në kuadër të drejtërisë është shumë e rëndësishme të theksohet ekziston një qendër operative emergjente e cila punon 24/7, operatorët punojnë 24/7 pa ndërprerje në çdo kohë në numrat nëse më lejohet 0800-122-33 dhe 122-44, ku qytetarët në baza ditore, edhe nëse nuk ka fatkeqësi, lajmërojnë dhe kërkojnë ndihmë për rastet të ndryshme që ndodhin në kryqëzët. Dhe kjo qendër e rulojnë të them të një trurit operativ, i cili shpërndan informatat në gjitha drejtorit për kace, duke përfshirë edhe
shërbimin e zjarfekësve, mirë po edhe në rastet edhe policinë dhe inspekcionin dhe drejtoritë përkatëse që të intervenojnë në rastet të ndryshme dhe e ruajnë rolin e një koordinuesi në mënyrë që të dalet ndihmë qytetarëve. Kemi kërkesa të ndërhershme, ndonjëherë kërkesa që janë pjesë e punës tonë, por ndonjëherë nuk janë dhe ne ato mundohemi që t'i drejtojmë te drejtoritë përkatëse që të dalin ndihmë qytetarëve. Në rast të fatkeqësive, në rast të fshimeve, në rast të rëshqitjeve të dhëut, errave të forta, lartë qoftë tërmetit, apo çdo fatkeqësie që mund, apo edhe ndonjë fatkeqësie apo sulmi terrorist, apo ndonjë incidenti që mund të rrezikoj jetën e qytetarëve të kryeqytetit, atëherë qendra operative shndrohet në shtab të krizës dhe aty nga aty menaxhohen çështjet që kanë të bëjnë me këtë fushë veprim që mbulon drejtoria përkatësisht kryeqytetit. Po brenda 24 orëve, sa thirrje pranon qendra operative? Varet nga dita, po së paku, po them në si them the worst case scenario, në skenarion më të keq, minimumi në spaku kemi 30 thirrje në ditë, minimumi. 30 thirrje në ditë? Minimumi. Okay. Dhe minimumi, janë raste kur është një ditë e qetë, po në raste të kur kemi pra punë më shumë, aktivitete më shumë, atëherë mund të kemi dhe 50-60 dhe 100 thirrje në ditë, dhe ekipet janë çdo herë, pra drejtoria punon 24/7, edhe drejtoria punon 24/7. Kemi ekipet kujdestare që punojnë mbas orës 4, që janë në gjendje të dalin në ndihmë qytetarëve, në kërkesa qytetarëve çdo herë. Pra ne nuk pushojmë, nuk kemi orar të caktuar të punës, pra shërbimet emergjente në çdo shtet, edhe në Kosovë, edhe në kryeqytet, janë shërbime që janë shërbime kujdestare dhe janë çdo herë pranë qytetarit. Pra e kemi zgjedhë këtë profesion, pra shërbimet emergjente të kryeqytetit, këtu do të thonë ndërthurën drejtoria për siguri dhe emergjenca, shërbimi profesional i zjarfikëve, emergjencat mjekësore, policia janë shërbime që i punojnë 24/7 me ekipet kujdestare në mënyrë që qytetarët e Prishtinës, kryeqytetit, duke përfshirë kur them kryeqytetit, pra them në aspektin gjeografik, ish komuna Prishtinës së tash edhe me ligj jemi kryeqytet, i përmbledh edhe fshatrat e kryeqytetit që dalin në ndihmë qytetarëve të kryeqytetit me kërkesat që mund t'i kenë ato. Ndoshta janë disa janë urgjente, disa janë më pak urgjente, disa vetëm kërkojnë ndihmë, këshill apo ndonjë referim te ndonjë drejtori tjetër. Po cila është kërkesa apo ndihma që më së shpeshti e kërkojnë qytetarët? Në bazat ditore, pra sa i përket një dite të qetë, të them, kërkesat më të mëdha që kemi janë them, rëshqitjet e dhëut në ndërtimet që bëhet. Prishtina është bën një kantier i madh. Po, çdo ku në çdo cep të Prishtinës ndërtohen ndërtesa të larta, kemi rëshqitjet e dhëut, kemi probleme me kanalizim, me ujë atmosferik, kemi shumë probleme për shembull në ndërtesat banesore, rrjedhje ujit, dëmtimi kulmeve, kemi problem shumë të madh të cekur me çentën ndacak, që është një problem jashtëzakonisht shumë i madh që rëndon Prishtinën, por që është në zgjidhje sipër. Do thonë edhe kësaj problematike ka ardhur fundi dhe shumë shpejt kjo problematikë do zgjidhet. Pra, këtë kemi problem shumë edhe me uzurpimin e hapësirave publike nga po mendoj automjetet që barkohen në trotuare, në vendet ku nuk e kanë vendin dhe i pamundsojnë lëvizjen e lirë shqiptarëve. Problemet me trafik, problemet me sigurin shkolla, gjitha këto janë thirrje që ne i marim në baza ditore, janë thirrje që ne përballemi në baza ditore. Në raste të fatkeqësive natyrore, në raste të vëshimeve kryesisht që kemi përjetuar dhe errave të forta, atëherë kemi të bëjmë me dëmtimin e pronës së qytetarëve, pra me kulmet, me hyrjen e ujit në përpodrume, në hapësirat publike ku qytetarët jetojnë. Shumë kemi raste edhe tërzimi të pemëve në përqytet, drunjve. Do të thonë është një larëshmëri e çështjeve që ndoshta nuk mundi të marrim me mend, po me çka përballemi ne. Pra, prej atyre më të thjeshta deri atyre të më të komplikuara, nuk është nuk dua ta cek, po për shembull rasti i fundit që kemi më të komplikuarin dhe me këtë rast, nëse më lejohet ta shfrytëzoj hapësirën e tyre, ju shpreh ngushëllime familjeve që kanë humbur tre të rinë në javën e kaluar, të shtunën e kaluar në liçenin e Badovcit si pasojë e aksidentit trafikut,
që edhe drejtëria është marrë me atë rast me menaxhimin e atij rasti, bashkërisht me policinë e Kosovës, me shërbimin profesional zafik dhe me FSK-n. Pra, do thonë është një larishmëri e detyrave dhe përgjegjësive prej atyre më të thjeshta deri atyre të më të komplikuarave që kësaj drejtërie i takon në bazë të ligjit. Mbi menaxhimin e emergjencës. Po për ju personalisht, po të më ditë, sa sfiduese dhe sa e vështirë është kjo punë që thaj që e ke zgjedhë vetë? Po, unë, kjo është hera parë për mua që punoj në nivelin lokal, më është bërë gati 2 vite. Unë jam në sektorin e sigurisë mbi 25 vite, vinë nga institucionet qendrore, karriera ime ka fillu nga vitin 98, kam qenë drejtori pari Akademisë Policore në vitin 2004 dhe në vitin 2009, Masa ndej kam vazhduar në Ministrinë e Punëve të Brendshme si këshilltar për 10 vite, kam qenë koordinator nacional për luftë kundër terrorizmit dhe këshilltar i kriminalistit për çështjet e sigurisë kombëtare. Dhe pra, do të thonë, është një fushë që kam zgjedhur dhe dua dhe e bëj me pasion. Tani në kryeqytet, do të thonë, kam ardhur me në bashkëpunim edhe me kryetarin Rama, i cili më ka ofruar besimin dhe falemndroj me këtë rast. Dhe misioni dhe, dhe më thonë, objektiva jo në që është kryojmë pra policinë e kryeqytetit, cilë është një komponent jashtëzakonisht e rëndësishme, e cilë është në zhvillim i sipër, kryohet një të ngritin kapacitet e brigadës profesionale të zarfikëve, si në aspektin e burimeve njërzore, pra rritis e numrit të qytet të zarfikëve, stafit, pajiseve, dhe po ashtu të punohet të ngusht me ngritin e sigurisë në shkolla, dhe trafiku, problemi trafiku që është evident në kryeqytet, duhet vetëm ta cekës në bazë të statistikave tona që kemi dhe që kemi nda, që nga nda dhe policia e Kosovës, se është një problematikë që theksohet baza ditore trafiku që kemi në Prishtinë, në baza ditore në kryeqytet hinë bi 120.000 vetura. Pra, Prishtina është rritë, edhe pse me regjistrimin e fundit të popullatës Prishtina i ka janë regjistruar fort 250.000 banor, që mund mendoj nuk është reale, është një shifër reale, se në Prishtinë së paku në bazë të dhënave që ne i posedojmë, shërbimeve që ne i japim qytetarëve, domethënë sa i përket mjekësisë, shkollave, shërbimeve sociale, ne mendojmë që janë afro 400-450.000 banor që jetojnë rezident dhe jo rezident në Prishtinë. Se kemi shumë që jetojnë, por nuk janë regjistruar. Janë ende banor të komunave tjera. Pra kjo është edhe një shvit, pra koncepti sigurisë në përgjithësi dhe emergjenca ka evoluu dhe ka ndryshu, nuk është maj koncepti vjetër. Pra, kemi qasja e konceptet të rritë sigurisë ka të bëjnë me sigurinë humane. Sigurinë humane është diçka që e evoluan dhe në qendër të vëmendjes e ka qytetarin, bashkëpunimin me qytetarin dhe ngritjen e kapaciteteve të bashkëpunimit me qytetarin dhe me komunitetin. Duhet keni parasysh se nivelli lokal është zhdohet dera e parë e kontaktit me qytetarin. Institucionet qendrore në nivel të ministrive, pa dashje të minimizojnë rolin e tyre, më pak përballen me këto kriza. Niveli lokal është ai që përballet në bazat ditore me kërkesat, ankesat, por edhe me lëvdata dhe kritikat. Për atë është jashtëzakonisht shumë rëndësishme që niveli lokal të ngrit kapacitetet, si edhe në aspektin e sigurisë, që edhe niveli lokal e ka përgjegjësinë për sigurinë e banorëve në çdo komunë. Zotri Lulzim, faleminderit shumë për këto informacionet që na i dhe, duke që si janë te të rëndësishme edhe në vedisimin e qytetarëve këto dhe që t'jemi psikikisht më të përgatitur për çka do që të ndodhë. Edhe faleminderit shumë që na informove në detaje për sa i përket funksionit të sigurisë dhe emergjencës. Faleminderit edhe për ju, më merr mendje që kjo duhet të jetë vetëm një nga ato emisionet apo një nga ato hapësira që ofrohet jo vetëm drejtorisime, por edhe drejtorive të komunave tjera në mënyrë që qytetarët ta kenë të qartë cilë është roli i institucioneve lokale në ofrimin e sigurisë dhe ofrimin e ndihmës në rast të fatkeqësive natyrore, dhe ta bëjë një lidhje dhe një ngritje të bashkëpunimit me të gjitha instancat. Faleminderit për mundësinë që më dhatë që t'i adresohem shikuesve të juaj. Patjetër që kjo nuk do të jetë edhe hera e fundit, kështu që faleminderit që ishe prezent sot, edhe do të mirëpresim edhe